Përshëndetje për të gjithë ju të nderuarit e mi, e sot siç mund të shihni kam vënë kuzhinier bashkëshortin tim, që të them të drejtën përgatit më mirë se unë, por sidoqoftë sot do ju tregojmë se si përgatisim ne kalamarit dhe kotoletat e fërguara ose të skuqura, quani si të duani. Këtu përzihem miell të bardhë dhe miell misri ose semolina, mvaret se si e quani edhe ju. Tash do ta shpejtësoj këtë video që mos t'ju bëhet monotone. Uroj të ju pëlqej dhe faleminderit shumë për ndjekjen.